Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, atem, madrayım, pretindiyim ve faal ekakayım. Salavat ve selam et peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem ne dërgayım. Në këtë mbrëmje, në këtë sobër të syfirit, duat të përkujtoj një detyrë dhe obligim, a ajo është detyra dhe obligimi i zekatit të fitrit, apo sadakatul fitrit. Veç kemi fillu në dheqin e fundit, dhe normalisht pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam na ka mësuar se është obligim i çdo muslimanit që në fundin e Ramazanit jep sadakatul fitrin për të plotësuar agjërimin e tij dhe për të kompenzuar ose për të shlyer gabimet eventuale që ka bërë gjatë Ramazanit. Andaj nuk duhet harrim ta japim. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë sadakatul fitri llogaritë sadakatul fitrit i cili jepet deri në namazin e Bajramit. Si të kalon namazin e Bajramit, ma e llogaritë sadaka e përgjithshme dhe nuk e ka vendimin e sadakatul fitrit. Sadakatul fitri është obligim dhe çdo musliman i vogël apo i madh e ka obligim, krye familjari e ka obligim të nxjerrë sadakatul fitrin për vete, gruën e tij dhe fëmijët e tij. Madje fëmia që është mbarkë dhe i ka bërë 4 muaj përpjet, ulemat kanë thonë që edhe për të duhet me dhënë sadakatul fitr. Pse? Se veç ai e ka shpirtin dhe është më një krijesë e gjallë që pritet së shpejti të bashkëngjitet kësaj familje. Dhe normalisht secili musliman që ka tepër nga kafshata e gojës 2 kg e gjysmë grumë e ka obligim me dhon, do thotë sadakatul fitr për veten dhe familjen e tij. Dhe me këtë i gëzojnë fukarat që ditën e Bajramit ata që s'kan asgjë në sofën e Bajramit, edhe ata të kenë në sofën e tyre ushqime të majme të mjaftueshme që të gëzohen me to. Pra mos harroni këtë obligim dhe këtë detyrë. Kujtojeni vetës dhe mos e lëni pa e la këtë borx, sepse agjërimi juaj plotësohet duke kryer edhe këtë detyrë dhe obligim. Zoti na dhajë shmira dhe bereqete. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك